shkruan Kristaj Gjaro. Deklarata e avokatit të një prej komandantëve të UÇK-s tashmë në Hag ishte tronditse, e till do të ishte në çdo kohë dhe shtete normale në të dyja anët e kufirit. Thjesht dhe shumë qartë, avokati u shpreh se atje në Hag po shkruhet një histori deformuar e luftës dhe kjo po bëhet me ndërgjegje të plot. Në gjykatën speciale nuk janë duke u gjykuar individët, por historia, narracioni i luftës dhe ardhmja e Kosovës. Populli i Kosovës duhet të ketë pronësi në këtë proces duke u përfshirë, meqë ky proces do të përcaktojë të ardhmen dhe fatin e Kosovës. Kjo thirrje i drejtohet direkt qeverisë së Kosovës, Bashkimit Evropian, shoqërisë civile dhe qytetarëve të Kosovës. Avokati i famshëm Pierre Prosper në 30 vitet e fundit gjendet si ambasadori i SBA-ve për krime lufte, ka marrë pjesë në krijimin e shumë tribunalëve. Gjykata hibride në Hag dhe në Bodë dhe njihet për një bagazh të jashtëzakonshëm njohurish në sistemin e drejtësisë ndërkombëtare. Ky personalitet po ju bie kambanave jo thjesht për Thaçin, Veselin, Krasniqin e komandantët e tjerë, por për gjithë shqiptarët. Ai po tregon edhe përse po ju bie kambanave. Por larg Hagës, media dhe politika kalojnë kohën e paradokseve dhe në të dyja kryeqendrat e shqiptarëve duket se nuk arrin të dëgjohet ky alarm. Më shumë se me zgjidhjen e krizës Rusi-Ukraina, ata ndjeshëm janë mjaft të zënë me shtëpi lindjen e kriminalit nazist Xhafer Deva, restaurimin e saj për ta kthyer sipas radios Europa e Lirë në një qendër për komunitetet lokale që të bashkohen të eksplorojnë ide. Promovojnë ndërkulturalizmin, tolerancën dhe bashkëpunimin. Tërsisht një marramendje shqiptarësh atje në Kosovë, megjithatë në Tiranë që përpiqen t'i veshin figurës lakuriqe të nazistit, kostumin modern një kriminali lufte. A thua në biografinë e Xhafer Devës, kanë gjetur këtë ëndër të tij të hershme, ndoshta të filluar që nga 4 shkurti 1944, zhvendosja e vëmendjes së publikut nga të dy anët e kufirit drejt një kriminali lufte, ndërkohë që atje në Hag por i shkruhet historia e luftës, Kosovës dhe Shqipërisë, është angazhimi më i padëshiruar. Ky largim nga Haga është shërbimi më i mirë kundër vlerave kombëtare, por edhe fitoria e madhe ende e padeklaruar e Serbisë. Asaj duhet njohur zotësia që në bodrumet e thella të gatiste dosje të stiste dëshmitare të molepste prokurorët e çoroditur të Hagës me skenar të vjedhur nga Ruanda, Somalia, Kongo apo Kolumbia. Përse ajo që po ndodh në Hagë është alarm? Mund të jepen 100 arsye, por tashmë është më buçitse kur vjen nga personi që njeh sistemin e drejtësisë ndërkombëtare dhe Hagën 1000 herë më mirë se çdo kush në botë, përfshirë edhe analistët tan gjithologë që për çudi për këtë rast nuk e kanë afruar as si lajm në asnjë nga mediumet e televizioneve kombëtare. Gjykimi në tribunalin e Hagës për drejtuesit më të lartë të UÇK-s, por edhe pjesëtar të tjerë shqiptar të luftës është i mbushur me paradokse, por edhe me parodi. Prokurore gjyqtar, antarë të tribunalit nga vende që kanë më shumë se 200 vite pa luftë në trojet e tyre, e kanë aq të vështirë të kuptojnë realitetin shqiptar në Kosovë dhe kauzën e luftës kundër kolonializmit serb. Rastet analoge që ata zgjedhin me ndërmarrje kriminale, me asgjësim të komuniteteve të tjera, me heqje organesh, me tregti narkotikësh, më tepër i përngjasohen kontinentit afrikan apo edhe atij latin. Ndërkohë që sipas avokatit Prosper fshehin dokumente të rëndësishme që shfaqsojnë totalisht komandantët, parodia dhe paradoksi vazhdon. Ndiqni në media gjyqje të mëparshme përballë pyetjeve naive të gjyqtarëve dhe parodive të dhimbshme me dëshmitar, ndodhen djem me bindje të qarta humane dhe patriotike që rrëzojnë qetësisht akuzat dhe i bëjnë ato nul për çdo normal. Shenjat për absurdin e Hagës dhe zhvendosjen e akuzave të tyre nga e drejta juridike për nga ngjyrimet politike dëshmoheshin nga kryeneçësia pas sense prokurorëve dhe gjyqtarëve ku refuzoi dhënia e lirisë së përkohshme. Në deliret e absurdit ata nuk njihnin asnjë garanci që jepte Kosova për sigurinë, por edhe asnjë nga një vend të tretë prej 106 shtetesh që kanë njohur Kosovën, logjik më kontradiktore vështirë se mund të kërkosh. Në thelb të thirrjes së avokatit të famshëm Pierre Prosper, një nga njohësit më të shquar në sistemin e drejtësisë ndërkombëtare, është fakti se prokurorët dhe tribunali po dalin jashtë sistemit normal të drejtësisë, duke fshehur dokumente dhe duke deformuar rënd historinë e vërtetë të luftës UÇK. Historia e luftës është vetë historia e Kosovës dhe Shqipërisë. Deformimi i saj është njolla më e rëndë e vlerave kombëtare, thënë më saktë interesave kombëtare. Është ajo që Serbia ka mbi 20 vjet që po e kërkon. Deformimi i saj tashmë nga Haga është objektivi më i lartë i fshinjit kundër shqiptarëve. Në garë për të justifikuar zhurmën dhe kohën për pseudo-akuzën e ngritur kundër drejtuesve të UÇK-s, Tribunali i Kosovës me qendër jashtë Kosovës po krijon një kontest historik absurd ku të gjejnë strehë ngjarje, data dhe aktorë të stisur, më tepër të krijuar në fantazinë e tribunalit. Edhe vet Beogradi, pjella e gjithë akuzës, do ta ketë zili këtij tribunali për mënyrën se si po vendos në skenë një teatr kaq të qepur keq as por tragjikomik. E ndërsa Beogradi po e moleps dhe e përdor tribunalin duke u vendosur në një front dhe me sukses, Kosova dhe Shqipëria qëndrojnë në heshtje duke i lënë në vetminë e tyre komandantët dhe avokatët. Ushtria shqiptare e mbrojtjes ndodhet e paorganizuar, e shpartalluar keq as dhe tashmë kombana e avokatit është një klithm përpara.
Ndaj, thirrja e Pierre Prosper, qartas është këmbanë që ajo që ka pëndodhë në Hagë duhet jetë dhe pronësi e popullit shqiptar të marë pjesë në këtë proces, tashmë më shumë politik që do të përcaktojë të ardhmen dhe fatin e Kosovës. Më thjesht, asnjë udhëheqës apo medium shqiptar nuk ka arritur ta ndjejë dhe ligjërojë. Tani është koha për veprim. Kjo çështje bëhet një nga prioritetet e shqiptarëve, shteteve dhe shoqërisë civile. Ajo që ka pëndodhë në Hagë më pak se asnjëherë është individuale, ajo është politike dhe po aq kombëtare në të dy anët e kufirit. Çdo rezervë më hershme ndaj drejtuesve të UÇK-s nga partitë politike në Kosovë dhe Shqipëri. Le të mbetet apo anashkalohet, sepse ato nuk kanë asnjë lidhje me akuzën e Hagës. Në të kundërt, çdo përdorim i Hagës për përfitime të brendshme nuk ka asnjë dallim nga Beogradi dhe i rreshton në të njëjtin front. Zgjedhja nuk është opsion. Në Hagë po gjykohet lufta kauza aktorët dhe jo individët apo veprime individuale. Parlamentet në të dy anët, shoqëritë civile nëse ekzistojnë, komitetet e Helsinkit, por edhe komunitetet fetare nëse do i referohen akuzës, kanë objekt për të ngritur kauzën e tyre. Simpatit apo antipatit ndaj drejtuesve të UÇK-s atje në Hagë mund të jenë mëse normale, por fronti për të rrëzuar një akuzë antikomtare kërkon kontribut nga të gjithë. Si individ atje në Hagë, le të përgjigjen për gjithkohën, edhe pse përgjigjës të sigurisë në periudhën që gjykohet ishin dhe ende vazhdojnë të mbeten NATO dhe EULEX. Harroni ndarjen partiake, zëmi do të jetë mbar kombëtar dhe i pariparueshëm. Ky do të jetë suksesi më i madh i Serbisë, por edhe një rikuperim i humbjeve të mëdha të qershorit 99, të shkurtit 2008 apo të Hagës në korrik 2010. Në rast fitoreje, ofensiva serbe kalon në një tjetër nivel. Këtë nuk e dallojnë vetëm ata që syt, veshët dhe mendjen e kanë të dyllosur. Faleminderit Zoti Prosper që ju bie kombanave për rrezikun e goditjes së vlerave dhe interesave të mëdha kombëtare, duke na zgjuar nga letargjia për të na bërë pjesë të historisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.